Mirë, personi cili nuk falet, sa gjënoj paska. Plot. Edhe ne kemi plot, ashtë e vërtet. Mirë po abdesi jonë, thirja e zonit, namazë jonë, veprimet e tua, i shullin ato gradualisht, i hjekin, po mos kishtë e qenë ato, si kishtë e përme qenë gjënja jonë. Allah zë gjithë, tha për mes asem? Elem në shërah leke sa drëk. Tha ne ty, a nuk të zgjeruam gjokësin? Wa wa anke wizrek. Tha dhe ne të larguam barën e cilat randonte. Wa, wa e ledhi e nka dha dhahrek, e cilat të randon shpi, të shpinën ty, për amerit allot, vora fana le ke dhikrek, dhe të ngritëm ne ty nomin, emrin, pëse për shak shlirës gjunove të ti. A do emri që të ngritët? Pa që të rdujt pasinimi Do që të zgjerohet, pa që, që të rgjunat du Nuk ka mundësi. Që zgjerohet gjokësi, pa mos u falë gjunohet. E keni pa po ka për njësve të asit, anko në shpesë dhe thonë, se nuk jemi mirë e në gjem, në gjem gjokësi për në angushtot, shpirti për në angushtot, nuk për në rrijet me një vend, dua me një vend të ndryshojmë vendin, të ndryshojmë kohën, të shkojmë dikundi me një vend që nuk ka skush vesh vetë që ndroj, keni pa që për atyre ka që ndalen në përdhoma dhe qajnë, dhe nuk e di shkakun se pse po qanë. Problemi është pikrishtu të gjunat, pikrisht të gjunat, se mos kishin qenë gjunat, normalisht gjendja ti ma mirë do ishte, zjogë Gjok, si ti do, do zgjeroj, Shpirti ti do të qetësoj, zemra e ti do të qetë ma e mirë, do të ishte ma e pastor, do të njënë të kënaci, gjunot janë shkaku i krejt atyre problemet janë shpirtrore. Gjunot, dhe vetëm gjunot, mundet me pasë në një faktur, të jashtë të më nga njerë, mirë po esenës e ashtë të gjunot. Pra ndaj Allah së gjithë e ndëllidhi që shqin e përmeri të allot, e ndëllidhi me faljen e gjunove të ti, i asgjeroj gjokësin, i angriti nomën, nomin për shak gjunove ose për shak falis gjunove të ti pra ndaj përgameri Allah zhjel, kur kishte vështirësi, i thoshtë e bilodhit ngritu dhe ratona me namaz apo përgameri Allah të asë gjelë të thote kishtë e namazin knasi e shpirtit të ti Fladi i, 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 zemrës të ti. Prandaj, kur ka onë hadithin qëtër që e ka cek për Ameri Allah që namazja është bom, fladi i zemrës time. Flat për shak se kurre të kur fjole kërë, i bje flat, i bje ftoft. E realisht, kur përkthet gju në arabe i bijet, o thot që namazi është bo vladi i shpirtit tem, knacija, rahatia e shpirtit tem. E keni po thua që lotët që dalim pri dhemjes, edhe hidrimit, edhe piklimit jatë nëzeta, kurse lotët e gzimit janë ftofta. E kjo ja ka ftof, gjokësin për amet a lotë, ja ka kënoj shpirtin, kush i namazi ti? Për shak se falën në gjunohat, bijen ato, Pastroj, shikoj e vet. Në gjithë morë mi avdes. Provoj e vet. Qu do thot? Qu do thot? Mer avdes, falu, e shëf si e njën vetën. E kipo një loj knasije, një loj ratije, normal që kjo preku buron, buron pre asaj që Allah së gjithë ti ka pastru disa pre gjunavet. Kan ra, të kan piku me lina luk.